Do të vazhdojmë të flasim për ligjin e doseve dhe unë kam në këto momente në lidhje të drejt për drejt zotin Agron Tufa, shkrimtar, ish kryetar Institutit për Studimin e Krimeve të Komunizmit. Zoti Tufa, mirëmbrëma dhe shumë kënaqësi që u kemi në këtë intervistë në Euronews Albania. Mirëmbrëma dhe kënaqësia është e ndërsjellë. Zoti Tufa, pikërisht mbrëmjen e kaluar gati në mesnat, Parlamenti Shqiptar me votat e Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike, 94 në total, votoi pro hapjes së dosjeve dhe shfuqizimin e certifikatave të marra nga dy komisionet, me Zini dhe Bezhani. Jeni besim plot se më në fund do të hapen dosjet aq të shumë kërkuara për më shumë se 3 dekadash për të bërë dekomunistizimin e politikës shqiptare? Nuk jam as pak besim plot, ma dhe jam skeptik se kur, pasi ajo qka u bë mërëm natën vonë në studin tipik e komunistëve, ishte një katastrofë, dhe ajo nuk sinon as pak hapin e dosjeve, por në ratimin e një ligji që është për në mënyrë të është konceptuar, hartuar dhe është miratuar në një verbëri të plot politike të pak në të opozitës. Përse? Përse, thoni, sepse parashikon hapjen e doseve, apo jo? Po si? Problemi është si e parashikon, sepse fjalet e bukura dhe demagogjit nuk mund të uhedhin hi syve personatve që e njohin në rrënjë problemi. Letë të rikthemi pak, Korrik 2022, është ankesa e kryetares autoritetit për informim të dosjeve të sigurimit shtetit, zonja Genta Sula, e cila përgjoja pengesat që i sillnin ty komisionet Mezini dhe Bezhani, ju drejtua parlamentit, që t'ja hishte këtë barierë, apo jo? Po. Dhe këtu ne kemi fillimin e një skenari që nuk vonoj me njëherë të vijet në zbatim dhe që e kemi njohur me sagën e skenarit shpifës ndaj ish presidentit Ilir Meta. Qartë. Shoh me keqardhje që në anemban është përhapur kjo shpifi qeveritare si kur dhe merët thujse si e vërtet për shumë këndë. Është fjale për një person kret tjetër që është, nëse do një të adini nga refi Librazhdit, s'ka fare lidhje me Ilir Metën. Dhe e din fort mirë edhe ata që e kanë lëshuar si shpifje këtë. Pastaj, dalim tek ligji i ri. Ligji i ri që do t'i hapë dosjet, do t'i hapë ato duke i mbyllur fort dhe duke i kontroluar me dorë të hekurt, se të tillë kishin më përpara, për akses të gjithmundshëm nëse do kishin vullnetin e mirë, por që kur nuk është bërë i tillë. Pra ky vullnet ka munguar nga ana e autoritetit. Autoriteti ka qenë një instrument politik në duart e Partisë Socialiste dhe është përdorur me gjithë gamën e vetë të mundshme për të dhënë informacionet një anshme. Për shembull, neve kur nuk ka shërbyer. Ka persona shumë të rëndësishëm dhe publik që prej mbi një viti i kanë kërkuar informacionet dhe nuk u janë dhënë. Por të mos humbin drejtim dhe të prek në mënyrë të shpejt disa nga gjërat që janë sekretet e këti ligjit të trumpetuar. Ligji i ri do të ishte mirë për çdo kontestator, gazetar apo veprimtar shoqëror e politik në Shqipëri të dallon të kurthin e madh. Cili është ky kurth, zoti Tufa, për ta kuptuar, sepse ju thoni që nuk ka asnjë qëllim për të hapur dosjet, por për të mbyllur më shumë. Cili është qëllimi atëherë i këtij ligji? Po, unë s'mund të flas më një herë, në një sekondë gjitha gjërat dhe po i marr me radhë. Jo një kurth, po disa kurthe. Kurthi i parë është, sipas këtij ligji, po e patë të vënë re, ai që e merr dosjen e përsekutimit të vet, ndalohet me ligj t'ia tregoj kujt tjetër, një personi tjetër, dhe sidomos dënohet me ligj nëse ai e bën atë publike. Ço të thot kjo? Ço të thot kjo? A është hapja apo mbyllje? B. Deklasifikimi. Deklasifikimi që e bën të aksesueshëm një dokument, pra nuk është hapje dosjes. Nuk është hapje e dosjeve në kuptimin e madh që popullor që e kuptojmë ne. Sepse
të dhënat personale brenda asaj dosjes nuk do të jepen kur, nuk jepen. Po. E tretë dhe më e keqja, janë përcaktime. Kur është për ligjiri, janë hequr përcaktime që janë vendimtare dhe të jetë të ndjeshme për kategoritë e bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit. Dhe këto përcaktime kanë qenë A, bashkëpunëtor aktiv, dhe B, bashkëpunëtor inaktiv. Me bashkëpunëtor aktiv, do të kuptohet ai që ka bërë, ka dhënë informacion dhe realisht ka bërë keq, dhe bashkëpunëtori inaktiv e ka bërë, pra nuk ka dhënë as informacion. Tani nëse i rikthemi në total, ashtu si që njohim ne dosjet, në radhët e të ishte përsekutuarve politike familjeve të goditura, ka shumë të tillë, dhe thuj pra në një mbi 80% që janë bashkëpunëtorë inaktiv, të cilët janë shtrënguar të jenë, të pranojnë, të më thëmë, të formalisht të qenët, me metoda lebetice dhe psikotropike. Pra, është kategoria e të shtrënguarve me forcë dhe me terror psikik. Qar. Në ta e kemi bashkëpunëtor inaktiv. Në asnjë rast të komunistët që kanë qenë vullnetarë, edhe që janë përfshirë në këtë, nuk kemi kur bashkëpunëtor inaktiv, po të gjithë 100% i ke aktiv. Po. Tani qëllimi. Po, cili është qëllimi? Qëllimi është që tani kjo forcë politike që e ka projektuar dhe sot e ka të gjithën në grusht me këtë ligjin e ri për ta përdorur atë si një instrument terrori, ai kjo forcë politike pra e ka krejtësisht fushën të hapur, të pastër për të goditur pa problem cilin të duan, sepse janë hequr përcaktorët aktiv dhe inaktiv. Thjesht të figuroj emri yt në atë listë edhe ti automatikisht, pa kërkuar asnjë lloj sqarimi, ti i ke bërë armiku i popullit dhe pa ditur thelbin në esencën e vet. Pra, me pjesën tërmus të rekrutuarve që janë inaktiv, ta do të bëjnë gjuhëti shtrigash. Dhe maja më e lartë dhe kulmi i moralitet dhe që është për fat të keq verbëria totale në Shqipërinë sotme që nuk e kuptojnë, është se ky ligji hapjes së dosjeve bëhet për këto kategori që ne i përmendëm, por kur jo për generalët e krimit të vërtet, pra për oficerët e sigurimit të shtetit, për shefat e sigurimit. Qartë. Keni dëgjuar ju ndonjëherë që nga ligji 2015 deri më sot të flitet për sigurimin e shtetit? Jashtë asaj që unë kam bërë publike disa herë që këtë autoritet të hapjes së dosjeve e kanë konceptuar, ndërtuar dhe vënë në zbatim bashkë oficerët, ishtë oficerët madhorë të sigurimit shtetit. Po. Pra, unë shtroj pyetjen para shqiptarëve. Përse në tërë këtë gjyeti shtrikash nuk figuron asnjë mas për generalet e krimit që janë oficerët e sigurimit të shtetit, që i kemi sot në krye të strukturave më të ndjeshme, më të lartë të shtetit shqiptar. Dhe më lejonit ju them edhe diçka të fundit për para se sa t'ju të mos e ndërpres njësinë e mendimit. Ironia është se për kur isha drejtor i Institutit për Studimet e Komunizmit, unë nisa një operacion ligjor në bazë të ligjit për të kërkuar vetëm informacion në institucionet e larta të shtetit shqiptar për pranim në strukturat drejtuese të ish oficerëve sigurimit të shtetit, ata që kanë mbaruar shkollën e lartë të Ministrive të Punëve të Ministrisë Punëve të Brendshme profili sigurim. Dhe e dini ju se si mu përgjigjen. Po. Pra, në 10 institucione, të gjitha dokumentet që unë i kam, Policia e Shtetit, Ministri e Punëve të Brendshme, Shtabi Forcave të Armatosura, Drejtoria e Sigurisë, të gjithë nuk pranonin që të bënin publike, të më jepnin informacion bas ligjit për diplomat. E kundër ta filloj kërcënimet radhas me vdekje për mua dhe familjen time, dhe pikërisht ky që konflikti thelbësor që mua bërë pa mundur që ndresën në Shqipëri me familjen time. Pra, pa që dikur nuk jepnin fare as informacion për diplomat,
tani befas u hapën në këtë lloj forme. Por ata kur e morën rastin e Ilir Metës, se nuk reaguan fare kur unë ua bëra të qartë publikisht me dokument arkivor për cigaren, për kryetarin e parlamentit, zotin Gramozici. Pra, zoti Tufa, qëllimi parsor i këti ligji është goditja politikisht e Ilir Metës? Po, dhe, përveç. Po, për Sali Berishën? Është dhe për zotin Berisha? Mendoj, si e shikni? Unë mendoj se goditja e kundërshtarit, sigurisht ki liq ka prapa skenat e tjera politike, dhe më thënë, jo vetëm brenda, kombëtare, brenda Shqipërisë. Ligji është kalibruar për ta goditur kundërshtarin edhe në bas të shpithjeve, sepse rasti Ilir Metës harrojeni në botë, nuk ka asnjë lloj lidhje me Ilir Metën. Ilir Meta nuk ka pikën e lidhjes me atë çka i është shpifur në mënyrë të organizuar, edhe me telefonatat, se ne i dimë edhe se kush e ka bërë telefonatën, edhe se si është hartuar ky skenari. Por ajo do të godas opozitën në çdo lloj forme që ajo të jetë, në qoftë ky Ilir Meta. Për Sali Berishën unë nuk di se si do të sajohët ndonjë gjë. Zotit Tufa, ju përmendni që tha që është nisë me Parti Socialiste, por mos harrojmë që një ditë më parë, në një mbrëmje ka qenë edhe Partia Demokratike që i ka bashkuar votat. Një pjesë e Partisë Demokratike, një grupim. Shiko, unë e ndoj që... Po, ata janë deputet Partisë Demokratike janë. Deputet që në salë, ato deputet të jenë edhe të Partisë Universale, ato deputet që jenë salë, pavarësisht, duke abstraguar nga vlera nominale e emrit të se cilit, unë po e them me një bindje të padiskutueshme, ata janë të verbër ose ata po bëjnë një loj. Ajo është një që tepër e rëndë dhe nuk synon as pak t'u lehtësoj, ishtë të përndjekurve politik, barën... Dhe demokratët po bëjnë një loj për t'goditur zotin Meta dhe zotin Berisha? Demokratët, ka ke disa kategori demokratësh aty. Mos i marrin ti, unë i pash kush ishin në sallë, të prezent, domethënë. Edhe sikur të ishin të anës së Berishës, të anës jo të Berishës, për mua nuk më intereson fare se kush janë ata, por ata kam përshtypjen dhe bindjen e padiskutueshme që janë të verbër. Janë të verbër, sepse nëse qenë ka puna që të spastrojnë rrugën e politikës nga ish bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit, nëse ky ligj vërtet synon të, atëherë na dalin ca gjëra shumë të çuditshme. Unë po marr vetëm një rast dhe ju lutem fokusoni te dokumenti sa për ta nxjerr. Këtu kemi një diplomat të karrierës, një diplomat që është edhe sot në shërbimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe që quhet Fatos Reka. Fatos Rek, po. Në CV-t zyrtar dhe kudo, ai e ka fshehur të qenit bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit, kur dhëroni këtu se është në shkronja të mëdha. Po, mund ta dalë. Punëtor operativ. Punëtor operativ. Ky është një eksponent dhe ministër fuqi plot, diplomat, parierë nga Parisi në Gjenevë dhe kudo dhe sot është në shërbim, domethënë. Nëse është fjala për këta, atëherë po, hajde një t'i hapim dosje dhe t'i shojmë se kush janë. Por ju du t'jeni tepër të ma besoni këtë dhe t'jeni të sigur se pikrish të tila figura hermetikisht do të fshehen dhe do të mbahen. Ligji do të godas atë që dëshiron dhe ti do t'a kesh gojën të mbyllur. Si pas kësaj që unë ju tregova tani këtu, unë e shkela ligjin e ri, apo jo? Po. Pra publikova një fakt. Dhe unë automatikisht du të ndiqem që të dënohëm si pas ligjit që kanë miratuar më rrëmë. Do më thëmë, liria shtypit në këtë rast, liria informimit të shëqërisë, pra ka marrë një goditje vendimtare edhe me votat e Partisë Demokratike aty në sallë. E kuptova. Por unë mendoj se nuk ka votuar qithë formacioni Partisë Demokratike më rrëmë. Nuk janë 90 vota të gjitha. E qartë. Mirë, ju falenderoj shumë, zotit Tufa, ishte kënaqësi t'ju dëgjonim sërish. Faleminderit. Faleminderit shumë dhe për jush. Faleminderit për intervistën.